Një grup të rinjesh kanë hyrë me dhunë dhe kanë demoluar gjithçka që në sallën e kuqe të pallatit të Trinisë në Prishtinë ishte pjesë e promovimit të një reviste seksi. Kjo reviste botuar nga produksioni Kosova 2.0 trajton edhe marrëdhënien seksuale ndërmjet gjinive të njëjta, ndërsa si pjesë e promovimit ishte paraparë që në mbrëmje të mbahej edhe një ndej e quajtur sex party. Policia ka reaguar ndaj djemve të dhunshëm tek pasi ata hynë në sallë, disa prej tyre i arrestojnë.